Dhuratat e frymës së shenjtë, dita e parë. Frymë e shenjtë, Zoti i dritës, nga lartësia jote e pastër qiellore, dhuro shkëlqimin tënd të pastër dhe të shëndritshëm. O Zoti plot fuqishëm dhe i përjetshëm, që je bekuar të na rigjenerosh me anë të ujit të frymës së shenjtë, dhe na ke dhënë faljen e të gjitha mëkateve. Je bekuar të dërgosh nga qielli mbi ne frymën tënde të 7 fisht, frymën e urtësisë dhe të kuptimit, frymën e këshillës dhe të forcës, frymën e dijes dhe të devotshmërisë, dhe na mbush me frymën e frikës së shenjtë. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bë vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, dhe mos na lër të bijem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hir plot, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezus. E shenjta Mari, nëna e tem Zot, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes son. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi i qoft Atit, Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, si ka qenë në fillim dhe ashtu tash, e përgjithmonë e jetës. Amen. Akti i kushtimit ndaj Shpirtit të Shenjtë. Në gjunjë para turmës së madhe të dëshmitarëve qiellor, unë ofroj veten time, shpirt e trup ty, frymë e përjetshme e Perëndisë. Unë adhuroj shkëlqimin e pastërtisë tënde, pretësinë e pagabueshme të drejtësisë tënde, dhe fuqinë e dashurisë tënde. Ti je forca dhe drita e shpirtit tim. Në ty unë jetoj, lëviz dhe jam. Dëshiroj të mos të lëndoj kur me pabesin ndaj hirit, dhe lutem me gjithë zemër të më ruani nga mëkati më i vogël kundër teje. Ruaj me mëshirë çdo mendim timin, dhe më jep që të mund të shikoj gjithmonë për dritën tënde, të dëgjoj zërin tënd dhe të ndjek frymëzimet e tua të hirshme. Unë kapem pas teje dhe të jap veten ty, dhe të kërkoj me dëmshurinë tënde të më kujdesesh për mua në dobësinë time, duke mbajtur këmbët e shpuara të Jezusit, dhe duke parë 5 plagët e tij, dhe duke besuar në gjakun e tij të çmuar, dhe duke adhuruar anën e tij të hapur, dhe zemrën e tij të plagosur. Të lutem ty, frymë e adhurueshme, ndihmës i dobësisë sime, të më ruash në hirin tënd, që të mos më katoj kur kundër teje. Më jep hir, o frymë e shenjtë, frymë e Atit dhe e Birit, që të them gjithmonë dhe kudo. Fol Zot, sepse shërbëtori yt të dëgjon. Amen. Lutje për 7 dhuratat e Shpirtit të Shenjtë. O Zot Jezu Krisht, që para se të ngjitesh në qiell, premtove të dërgosh frymën e shenjtë për të përfunduar veprën tënde në shpirtrat e apostujve dhe dishepujve të tu. Dhe një të më japësh të njëjtën frymë të shenjtë, që ai të përsos në shpirtin tim veprën e hirit tënd
dhe dashurinë tënde. Më jep shpirtin e urtësisë, që të mund të përçmoj gjërat e prishme të kësaj bote, dhe ta aspiroj vetëm gjërat që janë të përjetshme. Shpirtin e kuptimit, që të ndriçoj mendjen time me dritën e së vërtetës tënde hyjnore. Shpirtin e këshillës, që të mund të zgjidh gjithmonë rrugën më të sigurt për t'i pëlqyer Perëndis dhe për të fituar qiellin. Shpirtin e fortësisë, që të mund të mbaj kryqin tim me ty dhe që të kapërcej me guxim të gjitha pengesat që kundërshtojnë shpëtimin tim. Shpirtin e diturisë, që të mund ta njoh Perëndin dhe veten time dhe të përsosem në shkencën e shenjtorëve. Shpirtin e devotshmërisë, që të mund ta gjej shërbimin e Perëndisë të ëmbël dhe të dashur, dhe shpirtin e frikës, që të jemi mbushur me një nderim të dashur ndaj Perëndisë dhe të kem frikë në çdo mënyrë ta mos e pëlqej atë. Shënom, Zot i dashur, me shenjën e dishepujve të tu të vërtet, dhe më gjallëron në të gjitha gjërat me shpirtin tënd. Amen.